Banorë, Vëllai i Madh ju njofton se konkurrenti Kristi Lamaj u largua nga shtëpia e Big Brother. Në takimin e sotëm do të mësoni se çfarë ndodhi. Kristi ka ik prap siç iku. Prap iku ky? E ç'na ka gjetë. Tani, ja mori dorën, hudh birrë, hudh ujë, doli herë nga shtëpia nga muri, hypi përsëri në mur. Ç'i thot menja atij çun mor vlla. Nëse ku mund të jetë Kristi? Ku mund të jetë Kristi? Po ça thon lajmet? Ka dal fare nga shtëpia apo Kurioz jam me e pa sot ça do ndodhi me Kristin. Nejse, si e mendoni ju? Ka dalë apo është aty? Apo iku përfundimisht? Se edhe ikën. Bu, ta shofim.